Stuhi të forta dhe reshjet të dendura shiu kanë përfshirë që prej ditës së hënë territorin shqiptar kryesisht veriun e Shqipërisë. Nga moti keq me reshje shiu dhe erë të fortë, është rritur niveli i përrenjtëve dhe ka dalë nga shtrati përroi Dedaj-Bogë. Për këtë arsye, kalimi bëhet me rrugë alternative. Ministria e Mbrojtjes njoftoi këtë të mërkurë se bashkitë Shkodër, Lezhë, Fier, Vlorë, Gjirokastër, Durrës e Elbasan do të jenë në monitorim të prurjeve të lumenjve në orët në vijim, pasi sipas parashikimeve piku i prurjeve do të arrihet në datën 20. Ndërkohë kanë mbetur pa energji elektrike disa fshatra në Shkodër, Puk, Malësitë Madhe dhe Vau i Dejës. Hidrocentrali Vau të Dejës ka hapur portat e shkarkimit për shkak të prurjeve të shumta. Kjo është pranuar zyrtarisht edhe nga shefi i shtabit të emergjencave në Shkodër, Pëllumb Dani, ku sipas tyre, aktualisht po shkarkohet 1400 m kub në sekond si pasojë reshjeve të dendura. Shtim ka pasur edhe në lumin Bun dhe Drin, në të cilët ka pasur një rritje me 30 cm.